është një artiste unike në llojin e saj. Pikturon, dizenjon, krijon objekte, e të gjitha këto me një element që është i rrallë dhe i pazakont. Telajo dhe skulpturat e Olsianës janë realizuar me lule. Së fundmi, Olsiana ka hapur ekspozitën Tradita, në të cilën ka prezantuar punime ku çdo gjë është realizuar me lule të thara. Vjen në studio të tregoj për magjinë e saj me lule, Olsiana Hajdini. Mirë se vjen. Shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Lulet e tua të thara vjojnë të qëndrojnë hishëm në living roomin e Vision Plus. Ja ku i kemi. Edhe në xhaketën tënde duken shumë bukur. Ma merr mendja që janë aksesor të realizuar prej teje. Nga koleksioni Tradita. Domosdo. Shumë komplimenta. Edhe shumë urime për ekspozitën. Faleminderit. Ne kemi qenë prezent me kamerën e living room dhe unë juftoj që të ndajmë pakës nga magjia e asaj që ka ndodhur përmes këtij materiali. Ndërkohë reatohemi. Po. Nën moton lulen art dhe me telajo e instalacione në të cilat prezentohen motivet popullore shqiptare, Olsiana Hajdini prezentoi në një ndër ambientet më glamur të Tiranës koleksionin Tradita. Koleksioni ishte i gjithë i krijuar me lule të thata, të mbledhura nga e gjithë Shqipëria. Teknika e punimit vjen për herë të parë në Shqipëri dhe realizimi ishte i gjithë në mënyrë artizanale. Ekspozita ngjalli mjaft interes dhe tërhoqi vëmendjen e botës artistike në Tiranë. Vetë Olsiana tregon se koleksioni është rezultat i mira orëve punë. Emri që i vendosëm gjithë ekspozitës është Lulen Art, por fokusi është Tradita. Dhe i gjithë koleksioni i Traditës është i punuar me lule që rriten në Shqipëri. Kjo është pjesa më e rëndësishme e gjës. Do me thënë, çdo lule rritet në tokën tonë, më pas thahet, përpunohet punishtën tonë dhe bjen formën e veshjeve tona popullore, Traditës. Ideja e Traditës më ka ardhur që në 2019, por duke qenë që u fokusova te flower cafeja, te dyqanit, te gjitha këto e lash pak në hije. Në kur u fut xhubleta në UNESCO dhe isha tek eventi që u krijua, aty thash po ka ardhur momenti që unë t'i futem Traditës. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në 31 maj. Dhe është pritur shumë bukur edhe shumë mirë nga ata që kanë patur mundësinë ta shohin, por edhe të tjerë të cilët kanë ende mundësinë ta shohin deri në fund të muajit maj. Po, e vërtetë është në fakt. Siç më thot një mikesha ime, ti ke shumë kohë që flen me ato në mendjen tënde, por kjo gjëja është wow. Po. Dhe atë ditë ekspozita e pash gjithë reagimin dhe në fund të ditës për mua kjo gjëja është pasion e gjitha dhe ajo që unë kam më shumë nevojë është energjia pozitive e njerëzve. Të cilën besoj e ke marrë pa kursim, ëh? Pa kursim, jam frymzuar për 5 vite të ardhshme. Po kryes një lajm shkëlqyer. Po reagimi i njerëzve kur vinin sepse nuk e prisnin të ishte një koleksion i tillë. Prisnin kompozime që ne kemi bërë gjithë 5 vite. Po. Dhe kur shikonin, wow, Olsiana, çfarë ke bërë? Je çmendur. Veshje të mirëfillta. Të realizuara në detaje, sa orë pune janë? I gjithë koleksioni për një punim shkon 40 deri në 50 orë pune. Një punim që të bëhet. Dhe i gjithë koleksionin, që në momentin që isha tek eventi, si që përmënda dhe aty, dhe pash xhubletë, mënyra se si lyhej e gjithë materiali për të krijuar xhubletën dhe kjo është mënyra më e lartë e lyerjes së luleve, siç lyhet, siç bëhet lyerja e topës për xhubletën dhe thash, ok, është momenti që ta marrë seriozisht tani do lihet çdo gjë do merrem vetëm me xhubletën. Dhe fillova të merresha të krijoja, të gjeja dizajnin për lulet e duhura dhe fokusi gjëja më e rëndësishme që doja se më pëlqen t'ja ndërlikoj pak jetën vetës, duhet t'ishin lule shqiptare. Dhe thashë, nuk do të kishte ndoshta të njëjtën vlerë nëse nuk do të ishin lule shqiptare, të thara, se cila me teknika të ndryshme. Ideja ime është çdo njeri që merr një punim të Traditës, merr një copës Shqipërie dhe realisht jashtë është përqafuar shumë nga shqiptarët që jetojnë jashtë kufijve. Dhe ato janë më nostalgjikët nga gjithë për ti pas punimet. Patjetër, dhe kjo është arsye që do të shkosh me një ekspozit shumë ekskluzive dhe jashtë Shqipërisë. Por kaq mund të zbulojmë për momentin. Ky është lajmi që mund t'i japim për momentin. Dhe për mua është realisht një emocion shumë i madh se lunarja që ditën e parë që është krijuar lunarja dhe i gjithë koncepti i saj, fokusi im ka qenë gjithmonë jashtë kufijve.
Dhe në momentin që unë bëra paqe me veten, që okay, tregu shqiptar është shumë i vogël për gjitha gjërat që unë dua të sjell, dhe fillova të mendoja tregun jashtë, aty isha dhe unë më e qetë si artiste në gjërat që do krijoja, se ka shumë vështirësi tregu në Shqipëri. Jo shumë pak veta e kuptojnë. Ja, besoj ti e kalove atë sfidën e sigurisht vitit të parë kryesisht që tu desh të prezantoje diçka që ishte risi. Kaluam shumë sfida, se ishte pandemia, tërmeti është krijuar në periudhë shumë të vështirë gjithë biznesi. Por që ti e ke patur idenë e qartë, shumë e qartë. Kjo është edhe vizionin e qartë, edhe e ke ditur se ku do të shkosh. Çfarë do që ndodh rrugës, dhe mbesoj që kam pas shumë vështirësi në gjithë rrugtimin tim këto 5 vjeçar, fokusit e vizionin nuk ka ndaluar në asnjë moment. Dhe po mos kisha gjithë këtë pasion që kam, edhe mund ta kisha ndërprerë lunarjen me kohë. Është gjithë pasioni që më çon për të vazhduar. Është pasioni ai që të ka mbajtur. Po. Dhe çfarë tjetër? Pasioni dhe vizioni për ta çuar lunarën atje ku unë e shoh. Për lunarën punojnë shumë vajza e gra. Dhe unë kam shumë debolesë të gjën. Jam natyrë që kam pas shumë shoqëri me meshkujt në gjimnazi, kam ju vetëm çuna kisha shok. Por realisht jam shumë i ndjeshëm ndaj gocave dhe grave dhe dua që biznesin tim dhe gjithmonë kujdesim që ato të kenë një ambient sa më të mirë, më të këndshëm, sa më të ngrohtë dhe miqësore. Se në fund ditës është kreativiteti e gjithë gjëja. Dhe pjesa tjetër që dua dhe kam shumë të rëndësishme te biznesi që po krijojmë, është që gjitha lulet mblidhen në zonat përreth. Pra më trego pak për këtë procesin. The që janë të gjitha lule shqiptare. Po. Si nisi puna e mbledhjes së luleve, e grumbullimit, çdo lule mund të thahet olsiana? Çdo lule mund të thahet. Thjesht kam teknika specifike. Kemi lulet e maleve, të fushave të Shqipërisë, më trego pak. Lulet, kemi lulet që rriten të thara në tokë. Aha. Gjë që shumë vita kur ja them rritën të thara, po ndërto është dhe lunarja, rritet e tharë në tokë. Por siç është pampasi që e njohin të gjithë. E vetmi gjë që duhet i kalosh syre luleve është pastrimi për mos zënjen e insekteve. Ky është i vetmi pastrim që bëhet. Pjesa tjetër e vështirë është të ndryshme të luleve. Po, ka shumë. Prandaj. Prandaj ka një kuriozitet shumë të madh. Është pjesa me kimikate, jo shumë lule, jo të gjitha lulet lyhen. Për shembull, lulja e diellit ka shumë vështirësi për t'u lyer se ka petalin shumë të hollë. Edhe shumë delikat. Që do thotë ne kur e thajmë lulen e diellit, garancia që i japim që të ruajë ngjyrën është 1 vit. Pas 1 viti fillon zbehet pak ngjyra e lules, por nuk prishet, nuk dëmtohet, por nuk ka atë ngjyrën e bukur. Por nuk e ka atë verdhën e që e marrin që në fillim. Ndikon shumë dielli, lagështira, faktorët, se në fund ditës është natyrë, është shumë e brisht. Dhe nëse është një ambient që nuk e ka atë vendin e duhur, mund të ketë pak reagime, që unë i them është një defekt shumë i bukur i gjithë gjës që bëhet. Dhe është natyrë në fund ditës, dhe e bukura e çdo gjëje që ne krijojmë si staf, si ekip, është se duam që çdo punim sa herë ta shohësh ta dashurosh. Dhe këtë magji e ka lunarja. Është e vërtet. Prandaj edhe thash që qëndrojnë me të njëjtën jeshi edhe lulet e vendosura këtu në living room. Sa punime prezantove në ekspozitë? Mos ka bohem 8-10, jam me sigurt. Nuk e di, nuk kisha vend për t'i vendosur gjitha. Ura shumë pak. Se kishim më shumë nga koleksioni, po. Duke që ishte një punë që voluminoze. Po. Aty vendosëm dhe dërmiu, që nuk është pjesë e traditës, pa është ndër punët më të çmendura që ne si lunare kemi krijuar. Pasi është lulja dhe jam e vetmi anë botë që kam krijuar, kam zbuluar atë lule për ta sjellë në formën e logove. Pra logot në gjithë botën kur është krijuar dizajni që të dali logo siç është, më është dashur kur më erdhi ideja për logot, doja ta sjellja logon siç është logo. Domethënë dhe më është dashur një kohë e gjatë për zbuluar lulen që më duhej të bëja për këtë ide që kisha. Dhe dërmiu është bërë përmes njëjtën lule. Dhe është një punë, na ka marrë rreth 100 ditë, 787 orë. Por ky 100 ditë si nuk është ditë për ditë, është i ndarë në e qartë, po dalim një moment këtu 100 ditë për të realizuar një pikturë me lule, një tablo. Po. Me lule. Dhe është tek orët është llogaritur vetëm punimi i ngjitjes së lules, jo lyerja. Nuk ja dilnim dot. Ashtu. Me lyerë nuk ja di se ndërkohë punishtja punonte për shumë gjëra të tjera, ishte paralelisht i ditës gjithë këto gjëra. Dhe lyerja bëhej nga persona të ndryshëm dhe nuk e masnim dot edhe lam okay. Vetëm pjesa kur do punohet, do shënohen orët dhe pjesa tjetër pastaj do të marr kohën që i nevojitet. Më thënë që jeni një grup
grash dhe vajzash që punoni. Sa gra janë që kanë punuar për këtë koleksion, për këtë ekspozit? 7 vita kanë punuar për pjesën e koleksionit. Pjesa tjetër e rëndësishme që koleksionit të dali sa më e bukur është janë të ndarë me etapa. Do me thënë, vajzat të bësh një pun nga fillimi në fund, po, të pje rendimentit. Të gjithë të gjë që ne bëjmë, unë e kam bërë, e kam parë, do me thënë i kam kaluar të gjitha dhe e shikoja dhe unë që e kam pasion kaq të madh, në fund e shikoja nuk dilte si që doja, si që kisha në mendje, ishte shumë e vështirë. Se është një person i vetëm dhe se duan orë të gjata, dhe ti lodhesh, ti e ndan punën me persona, ajo del pasaj në fund, është shumë e bukur. Se janë të gjitha kur e marrin, kanë atë ndjeshmërinë. Ndjeshmërinë e vetë, po, mënyrën e vetë, qasjen e vetë, edhe merë një rezultat pasaj që është befasues edhe mahnitës. Cila është puna më e veçantë që e kemë afër zemrës në këtë ekspozitë? Edhe ndërkohë na ndihmon në regji, do të shohim edhe disa pamje. Të drejtën, nuk i ndaj dot sepse gjitha punët janë unë. Është shumë e brendshme, është realisht shumë e brendshme, i vjet ndaj veten. Çdo punë që bëhet. E kuptova, nuk e ndan dot. Është, domethënë, unë jam gjatë gjithë kohës që mundohem, në çdo vend që shkoj, unë jam duke krijuar. Nuk jam në asnjë moment, madje këtë kohë që u bë lançimi i ekspozitës dhe kam qenë gjithë kohës nëpër intervista, po më merr malli për fëmijët, edhe pse jam fizikisht nuk jam 100% me to. Por që në fund të ditës janë koste që patjetër, dhe ky është momenti për cilin ti ke punuar shumë. Por shihnim dhërmion. Dhërmio, po. Që ishte një ndër punët më të veçanta. Dhërmio është edhe pse realisht nuk ishte pjesë e traditës, por jo, duke qenë se ka një rëndësi të veçantë, e bëre pjesë pas traditës, koleksioni i radhës që ne po punojmë, e kemi lançuar pak, është trashëgimia kulturore. Po, sa e bukur. Që të jetë realisht shumë e bukur, dhe ajo. Edhe do të jetë realizuar në këtë formë, pra do të jetë me këtë lule, se kjo është një lule dhe do merren copëza që të dalin punime. Ideja është të prekin të gjithë. Dërmiu nuk e prekin dot të gjithë, është një lule shumë e veçantë. Po emri nuk ma tregove ti lule. Bishtmace. Është pakzuar nga ne. Okej. Sekret profesional. Quhet bishtmace lulja. Bishtmace, po. Po si quhet në komunikimin e përditshëm si lule? Apo bishtmace. Bishtmace. Kemi pakzuar dhe bishtmace vazhdon sot dhe 5 vite, cat's tail, i themi ne. E pa imagjinueshme. Pra me këtë lule të realizohet një tablo e tillë. Një pictur, po. Ndërkohë shohim xhubletën. Xhubleta pastaj realizuar me xhubleta ka shumë lëshmëri lulesh, është lunaria, është pampasi, është bishdhel, pra që i thon janë të gjithë emra siç mi thon persona që i marr në zonat e ndryshme. Sa e bukur. Është çaj malit, është lulja akullit, është tërfili, është lulja gjelit. Edhe çaj të malit. Po, dhe çajin e malit doja shumë si detaj, është një gjë që po, po na përfaqëson, e kemi shumë të rëndësishëm në Shqipëri, është pjesë e identitetit tonë. Është edhe lunaria, në çdo punim është lunaria. Lunaria është, mendoja, prekja magjike që i jep punimit. Këtu shohim kostumet popullore. Po, është përmetarja, është vallja e Shqipërisë së mesme, po, që shitet, është në dy tablo. Është labëria, janë dimisht e Tiranës. Po. Është lahuta e Malsisë, pas eventi që organizua nga Ministria për Xhubletën UNESCO, kur fillova të studioja dhe googloja dhe shikoja, çdo gjë që shikoja, më vinte edhe turp nga vetja pak, që si nuk e dija që është kaq e bukur tradita jonë. Dhe fillova, domethënë isha gjatë gjithë kohës që oh my god, është shumë e bukur. Ka detaje që nuk e di domethënë dhe pasi ndonjë detaj që e kishit më të vështirë për ta realizuar? Detajet nuk janë 100% veshjeve, sepse që të bëhet një veshje të rësishme detajet e veta, do një përmas shumë të madhe. Tjetër. Por, ndjeshmëria vjen. Ajo që ishte rëndësishme, po, ajo që ishte rëndësishme për mua, është në momentin e parë që ti e shikon e kupton se çfarë është. Kjo ishte pjesa. Po, çfarë lulesh janë këto? Është lulja e letrës, lulja e akullit, vishdhelpra, lunaria. Sa e bukur. Lunaria ime e bukur. Shumë e bukur, edhe harmonia e ngjyrave. Po. Janë delikate, janë delikate. Lulja e tharë ka diçka në fakt që është sa delikate dhe e fortë si lule. Do me thënë ti e shikon, shikon në pamje të parë është delikatesa, o pasaj kur e shikon është e fortë, ka shumë fortësi brënda vetës. Ja, shumë bukra. Olsena, si arrit e ti deri tek kjo ekspozit?
Si që thash, 5 vite kanë qenë shumë sfiduese. Duke pas parasysh që nisi me një djalë 2 vjeç dhe një vajzë 1 muajshe, u krijua Lunaria. Sfida... Në periudën ndoshta më të vështirë dhe të ngarkuar të një gruaje. Nuk e di, dhe nëse... Me një fëmijë në kulmin e energjive dhe me një të sapo lindur. Nëse kthej kokën brava, the... Si ja kam dalë. Por e them dhe e rithem lulet e thara më gjetën. Dhe thash, okej, duhet ta kap tani, nuk duhet ta lëshoj këtë që më erdhi, është momenti. Ka pas shumë sfida, po siç e thash, pasioni që në momentin e parë që filloi, 3 muajt e parë fillova të krijoja dhe vetë çfarë do bëja, ku do shkoja. Që kur më lindi ideja, gjëja e parë që kam bërë, kam filluar të kërkoj si të thaj lulet. Kam bërë kurse, trajnime, pa fund, që eksperimentën punishte pa fund, dhe gjithë kohës, se doja që në këtë gjithë të fitoja atë besimin që nuk e kisha më fillim. Dhe gjithë kohës, si thua gjithë, nëse të pëlqe, nëse ndodhë ditë shka, më kontakto, se kam shumë, për mua nuk është rëndësishme thjesht të ashtesa të gjithë dhe unë kam shumë të rëndësishme që klientit ta doja të gjithë që merë, ta pëlqe, ta adhuroj, të lodhet në shtëpiku, ta gjithë vëndin e duhur. Ta dojshë të që dolë, Siana? Nuk e dija doja dalë do të gjëra, kam dalë, po mesajët që vinë, ato urimet, ua, shumë bukur, faleminderit, më nderove, se shumica i marrin dhe për dhurata, dhe është diçka shumë unike. Olsiana, a ka treg për këto lule, pra përveç teje? Se këto nuk janë bimë medicinale të gjitha? Jo. Janë... Pra, ke edhe vështirësin për t'i gjetur lule, duke qënë se nuk ka treg për to? Tisa më vështirë kjo ishte... Sigurisht në fillim e nisa me gjithë njerëzit që shesin në për Tiranë. Shkoja i merja numrin që gjithë dhe të lullë dhe me apështë mërë telefonit të lullë ma i gjenë mua në sasi të më dhaja, shkoja të dikush tjetër, të gjyshe që shesin në rrugë të gjitha. Dhe praktikisht të gjithë këto që shesin në për Tiranë, furnizim të sjellin me lullet e veçanta, me këto lullet e ralla, të cilave ti që mund të gjeja. Ke bërë shumë prova që... Ti kthesh në shumë të forta dhe rezistente dhe ti gjesh vendin. Pjesa e vështirë është se shumë lule janë sezonale. Dhe mua më duhet të marrë një sasi të madhe që ta kem për gjithë vitin. Dhe shumë nga koleksioni i tradita shumë lule më kanë mbaruar dhe ja bën vajzat ortsana po na mbaron lulja. Nuk ka problem që çou të zgjidhe. Gjeni lule tjetër. Po do ta gjejmë një zgjidhje. Por përveç atyre punëve të mëdha dhe të bukura ke realizuar edhe aksesorë të vegjël. Po, aksesorët doja të ishin diçka. Po. Duke qenë në Shqipëria po ka një bum turistësh. Po. Dhe pse jo, thashë të krijoj disa gjëra të vogla që janë kujtim nga Shqipëria dhe është një gjë e punuar me dorë. Realizuar diçka tjetër përveç spilave? Spilat... Aksesor për kokë, ndoshta, apo... Ato i kemi bërë... Shumë herët, nuk janë më... Shumë herët, nuk janë më risi. Nuk janë risi. Ne si Lunaria, çdo gjë mundohem ta kthejmë në artë. Praktikisht bëjmë artë me lule thara. Nuk është ideja vetëm të shesim lule, nuk e bëjmë këtë. Shumë veta thonë, jo, ne nuk shesim lule. Ma di nuk na dalin lule që arrim të mbledhë. Duam lule të veçanta. Ne duam ta kthejmë në artë të gjithë gjën. Dhe, si që thash, me traditën, fokusi ishte totalisht e lulet shqiptare dhe jam gjithë kohës punishtja, pjesa ku punohet tradita, brënda jam vetëm lule shqiptare, nuk ka asnjë lule, se sigurisht në fillim e nisa merja 30% le themi i merja jashtë Shqipëris. Pastaj fillova 10%, tani 100% merja. Nuk të duhet më asnjë gjë, sepse e gjenë në Shqipëri. Ishte ai 2 vjeçari që poftoja të besimin të vetja. Bëja shumë teste, bëja punimin, e kisha një copës lule e unë një klienti dhe shikoja reagire lules. Se pavarësisht trajnime nuk kisha besim, është aji pikpytja e dyshimi gjithë kohës. Dhe është eksperienca që e merë me kohën edhe me vitet. Të desh një 5 vjeçar që t'i prezentohesh e publikut në një tjetër nivel, si që është një ekspozit, kuptoj se do t'ket edhe ekspozit tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Nuk do, kjo është vetëm fillimi një 5 vjeçari që pastaj edhe shumë të tjera, do të shohim se çdo të vit tjetër, do të zbulosh diçka për atë që është fillimi pret në të ardhmen. Këtë 5 vjeçar jam munduar gjithë kohës të ndërtoj rrënjët e gjithë gjës. Tani jemi në 5 vjeçarin që duhet ta çëm jashtë Shqipërisë të gjën. E kuptoj, pra Olsiana në këtë moment po punon për një treg që është më i madh se sa Shqipëria. Është por, ja dole që ta vlerësojnë në artin me lule të thara në Shqipëri? Besi se ja dole. Dhe realisht, unë base nuk e kuptoj. Unë base kjo është një gjë që ndë një herë me ndoj, nuk e kam shijuar kur çdo sukses që mund të ketë arritur Lunaria në këto vite. Se jam fokusuar gjithmonë tek hapi rallës. Tjetër. Nuk e kam shijuar. Qëfar bimë më pas? Dhe me traditën,
sepse realisht kam një ekip shumë të mirë dhe për këtë jam shumë falënderuese gjithë vajzave që punojnë me mua. Dhe është I vetmi moment që realisht po e shijoj dhe jam vetëm duke u frymzuar për cilë gjëra akoma dhe më të bukura. Mua më vjen shumë mirë, na solli një aromë të mirë edhe një prezantim kaq të këndshëm e të bukur. Besoj ka shkuar kështu edhe te shikuesit e Living Room, ata që dëshirojnë ende janë në kohë ta shohin ekspozitën. Deri në 31 maj. Deri në 31 maj që të kenë mundësinë edhe ta prekin nga afër, I lejon ta prekin apo jo? Mirë është mos preken. Janë delikate edhe të veçanta. Pa tjetër ta admirojnë, po. Ta admirojnë këtë ekspozit unike dhe të veçantë, një pjesës të magjisë së saj, ne sollëm sot për ju. Olsiana, të falenderoj shumë. Faleminderit shumë për fitim. Ishte shumë kënaqësi. Për mua. Do të përshëndetemi këtu edhe me shikuesit. Uroj të keni një fundjavë dhe një javë të mrekullueshme. Miropafshim. Faleminderit.